dikur brigadier në vreshtat e femër së fshatit. Bisupe I rëndojnë me 10 vjet pune dhe një dashuri shumë e madhe për tokën e fshatit, një tokë e mirë, prodhuese në shumë asortimente bujqësore, veçanërisht në rritjen e varieteteve të ndryshme të rrushit. Ju përshëndes miq nga fshati Vreshtaj I qarkut Elbasanit. Këtu vreshtaria është përveç një kulturë jetese, edhe një mënyrë për të jetuar në kohë pak vështira sigurisht, por që ai që punon, ai gjithashtu edhe gëzohet edhe djeshës së tij, I gëzohet edhe mundit të tij sakrificave për të siguruar një jetesë të mirë normale këtu në Shqipëri. Dhe jam në një vreshtë këtu, një vreshtë e vjetër realisht, sipas një banori vendas mund të ketë rreth 70 vjet ndërtuar, pra si vreshtë. Është kohë e fund vjeljes së rrushit dhe unë dua ta nis këtu reportazhin për të shkuar më pas tek një punishte ku në mënyrë artizanale nga rrushi bëhet raki, bëhet edhe verë. Më ndiqni, faleminderit. Mirë mëngjes, puna mbar. Si jeni? Mirë, si kalon për fort mi? Unë jam Agim Pipa. Rof, qofsh në. Gazetar televizioni Report TV, emisioni Veri Jug. Rof, që gjendet gjithmonë pranë njerëzve të punës. Dhe më vjen shumë mirë që juve sot ju gjejmë këtu në vreshtën tuaj. Një vreshtë me siguri keni kohë, keni vite që punoni këtu. Kemi 45-6 vjet. 45-46 vjet që punoni këtu. Atëherë, më flisni pak për vreshtarin sepse më thanë edhe miqtë të tjerë që dikur keni qenë dhe brigadier në vresht. Kam qenë. Sa vresht mund të ketë ky fshat? Tu kanë qenë 5 brigada me vresht. Nga 200 dylë, më kanë nga 21 hektar nga 22 kishin brigada. Mm-hmm. 5-200 hektar ka qenë vresht. Vresht rrushi. E rrushi. Varieteti që mbjellej këtu atëherë? Atëherë këtu kanë qenë rreth 28 varietete, po as nuk numëron gjithë apo. Bravo. Si varietete kryesore kanë qenë rrushi tavanin në Zavzali quaj. Bravo. Rrushi tavanin, kokër verë. Kokër verë, kokër madhi. Kokër madhi. Ishte edhe I tjetër prapë, një I vonë ai, po Valbona. Është po si Avzali u kokër mullak. Rrushi Italia, fjalë. Është ishte I pjesa dhe kanë pasur brigadë. Edhe ishte shesh I zi, shesh I bardh. Ishin to pastaj rrush për verë, ishte gabrëneja, ajo ka qenë para farë këtu në kësë sektor. Mm-hmm. Po ajo zhduk, thuj se. Dërsa këtu pastaj, tu ka serin. Serin I zi, është kjo, pjesa këtu, po e përzi. Varieteti serin. Serin I zi. E para herë që dëgjoj? Po, serin I zi, kjo ka qenë kampion mas, e para për them lirë, ka qenë ajo që ishte kampion fare, mm-hmm. ishte gabrëneja, pastaj serini edhe ajo rislingu bardhë. Edhe ai ishte kokër rislingu bardh. Tani edhe bënshin dhe raki në atë kokë kur nda, pastaj se u nda kështu. E ka arrit deri në 27 kg për kuntal. Bravo. Domethënë nga vreshti I mirë, nga rrushi I mirë del rakia, del edhe vera. A keni këtu ndonjë artizan të mirë? Kemi. Nga rrushi juaj? Po, po. Ja, rakin, Arben Dyrmyshi, Arben Dyrmyshi. Edhe me rrushkë unë. Arben Dyrmyshi. Po. Me rrushkë unë. Ti unë kam marr shumë, kam marr dhe 6 bardh. Ëh. Edhe kështu serin të kemo thoi se ka marrë ka rreth 70 vjetë anë këtë ka marrë. Bravo. Serin këtë serin në zi që kemi këtu. Në gjurën të njerëzve që punojnë, ju ta kam juve të parin, I dashur Qazim, po do të shkojmë edhe tek Arbeni, tek punishte. Po, po. Sepse edhe ai punon. Dhe ruan traditën, e nxjerr për rakin dhe verë në mënyrë artizanale. Është shkëlqyer fare shumë. Artizanale. Kam qenë mirë. Po, kam qenë shpesh herë. Okay. Ke klubi aty kam pinë ai gocën se unë nuk ke pinë. Po, pse, ja. Po mosha më të vete, po. Mirë atëherë, Qazim, faleminderit shumë për gjithë shpjegimet që na dhatë. Faleminderit shumë për shpjegimet. Faleminderit atë. Punë të mbar. Faleminderit. Miq, unë sa po vi nga vreshtat e rrushit ku
mjeshtri Qazim Duraku më tregoi lidhjet e forta fizike dhe shpirtërore të banorëve vendas me vreshtin pas sidomos me rrushin. Dhe fat sepse ne sapo mrim, përpara nesh kam rritur edhe një motokarro e vogël që solli rrushin. Rrushin tek punishtja e Zotit Arben Dyrmyshi. Ja tek e shoh. Është pranë rrushit, pranë arkave. Arben, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Si përshëndet. Mirë. Mirë. Si shkoni? Si ja kaloni? Ç'thot puna? Mirë. Lodhemi na çik, po mirë ka vaji. Po sot mesafir. Televizioni Report TV është. Po, mirë se na ja. Dëgjojmë të njerëzve të punës. Rrof, faleminderit. Unë do doja që sot të lini juve gjurmë. Gjurmët tuaja si një mjeshtër artizan që nxjerr rakinë dhe verën. Po. Ambient është vërtet impresionues them kështu sepse fuqi të mbushura me bërsi. Po. Gati për shkuar besoj për po, për shkuar për. Rrofi është mas ditëve të tanda, disa janë gati për të zier rakin, po. Disa janë këto ka 2 ditë. Se dhe bleda është me pranishme, kur ka 2-3 ditë bleda është me pranishme. Edhe rrushi ka qenë shumë cilësor. Kjo faktor është bleda që është në masë madhe, është shumë cilësor, shumë i pastër. Edhe s'kemi nevojë as ta seleksionojmë, as vetëm okay. Ta bëjmë raki ose verë dhe ta pim. Atëherë ne flasim këtu për propunimin në mënyrë artizanale të rrushit dhe ju folni këtu edhe për bletën që afrohen tek fuqit me bërësit e rrushit. Por unë fillimisht duhet të mësoj historinë e zanatit tuaj, të mjeshtrisë tuaj si artizan. Nuk di, ndoshta mund të jetë një punë, një zanat që keni mësuar kur keni qenë i ri, ose ndoshta edhe tani, më mosh pak më të pjekur. Po. Kjo historia është, ka një zanafil edhe të vjetër, po dhe në vazhdim, më shumë. Po. E vjetra është se në fshat ku jetojmë, në fshatin e Sotirë të Gramshit, kemi pat një punishtë të vogël, prej e bërë me vask betoni, ne i thoshim meng në zonë tonë, vask betoni dhe kishim rrush qilek dhe rrush korithit të kuqë. Bukur. Edhe ato i merëm në mënyrë artizanale, i grumbullomim dhe i shtypim për thasë të linit, thasë të kafes. Edhe merëm në lengun e përpunomim pasaj dhe pekmes dhe rani, edhe bëjmë dhe rakin. Ke shkuar atje vërtet në atë punishte? Ke parë si përpunohet rrushi gjinxhiri? Ata e kam jetuar që kalon që i vogël, sa më me anton, me vëllezërit në babën. Edhe ajo është një shtesë, një shtysë që më ka çuar që të punë. Pastaj vazhdimi ka qenë emigrimi në Greqi. Po. Aty për fatun ditën e parë që kam punuar në një kantinë, punishte ishte po e njëjta gjë, siç e kam unë këtu. Edhe merreshim me verën, me verën shumë a zonë. Edhe për fat mirë atje shtyva 3-14 vjetë që punova me gjithë familje, me bashkëshorten. Edhe erdhëm nga do emocionet e para që kisha në fshat, më shtyn që... E ndrove, dhe më thënë Gramshin edhe erdhë këtu në Elbasan. Po, në 94 kemi zbrit nga Gramshi, kemi zbrit në Elbasan. Jemi këtu në fshatin Vreshtaj. Vreshtaj. Bukur. Të Elbasanit, Hajdara, Vreshtaj Hajdara. Vreshtaj Hajdara, e ndoshe mërmën e vjetër që ka pasur. Po, po. Okej, kishit eksperiencen, keni kursyur atje familjarisht. Po, punuam. Bëhet, dhe më thënë, disa lek dhe erë dhe pasaj investuar këtu, besaj. Për të pasur punën tuaj, për të pasur investimin tuaj, biznesin tuaj. Rreth 2008-ës, 2008-ën kemi filluar. Bravo. Kemi prur ca pajisje nga Greqia dhe kemi filluar punën për prodhimin e verës dhe rakisë. A është një zanat për punimi rrushit, për të bërë verë, për të bërë raki? A është një zanat pune? Po, është zanat pune. Ja, që është zanat pune. A do t'ja këshiloj edhe djemë vetërisë të mos, që shpesh herë largohen nga Shqipëria, pesimist ndoshta, sepse mendojnë që këtu janë të ardhurat e pakta dhe shkojnë vëndet e Europës. Por kam përshtypjen që nëse ti ja gjenë damarin tokës të mos, nëse ti e gjenë punën, mundë që të jetë edhe përpunuës e rrushit, për nxjerë verë, për nxjerë raki. Ka dhe shumë vreshtarë që janë të kërnaqë nga vreshti që mbjellin, edhe si puna ime të tjerë që përpunojnë janë të kërnaqë. E qarë. Me fitim e themi, nuk llogarisim vetëm fitim ekonomik, po dhe fitim moral, se bravo. Njeriu është i lidhur edhe me punën që bën. Që në lashtësia, po, shqiptarët si partizanëve të ilirëve janë të lidhur shumë me vreshtat dhe me rrushin. Po, kjo lexohet në për faktet historike të historianëve romak, sidomos, pra vreshtaria
rrushi janë në traditën e shqiptarëve. Kjo ka filluar të na frymëzojmë shumë kur I shohim në përvendet ku pjesët e vjetra, edhe historinë që lexojmë, na ka frymëzuar shumë që ne kemi histori, po parasisht një çik të shkputur. Okej. E çojmë prapë. Dhe ka që rrushi ka ardhur si proces, si vazhdon tani, rrushi erdhi këtu në punishte. Rrushi erdhi në pjesë. Rakia në cilën brenda të soj atje? Po, rakia është, kazani është brenda. Kazani është brenda, po? Ne e marim, se kjo rrush është shumë I pasë, s'ka nevojë asë për seleksionimës. Po. Kjo quhet rrush serin. Kjo është rrush serin që nga të regojë dhe po. Usta qazimi lartë, po, në është I pak në prodhim, po, cilësin e ka të lartë si raki dhe verë. Ka një cilësi të veçantë. E përpononi vetë? Po. E strydhin vetë rrushin po. Në këtë makineri? Muam ndimon dhe djali, Ta? Edhe gruaja, për momentin djali është në shkollë dhe gruaja është në punë të restorantit. Edhe se jemi kurishtar, familjarisht. Shumë bukur, familjarisht dhe jemi kurishtar pra. Nëse duam të tregojmë diçka të shikuesve, si bëhet shtrydhja e rrushit përmes një makinerie. Se këto duhet të kapim dhe duhet të kapim vetëm me dorë gjërat. Po si kapë vetëm me dorë, se ndjen kënaqësi. Sigurisht po. Po mund ta vendosim punë. Po, faleminderit, faleminderit Arben. Atëherë, Arben, ju ndoqëm në procesin e shtrydhjes e rrushit. Dhe një makinë që bën mrekullin realisht. Tu fillon puna ime, se ka qenë e vreshtarit sa erdi rrushit tu. Tani është puna nga shtypja rrushit, grirja, gjerë, në fermentim. Grumullohet në fuqi, me sa I pam, apo jo? Përshirë dhe këtu beso janë përshiri, fuqi, me përshi që I keni shtrydhë para disa ditësh, e? Po, kjo ka 3 ditë. Ta kanë mbi 70 ditë, ato janë gati për zierë, okay. 9 ditë, 10 ditë. E qartë. Ndërkaq, sekreti më I madh është kazani I rakisë. Po atje. A mund të shkojmë? Atje del ajo e bekuar, uri okay. bekuar atje. Okej, okay. faleminderit. Po. Para se të shkojmë, shohim rakin të kazani, ndalemi dhe të presa e rrushit. Presa e rrushit? Po, kjo ndanë zakonisht për verës krijuar për ndar lëngun nga bërësit. Për verë, po ne e përdorim dhe për raki cilësore, shtrydhim dhe bërësin e rakis, që të nxjerrim, të nxjerrim vetëm lëng raki. Okay. Dhe ta një raki më cilësore. Ja të shikoj këtu vërtet po, një fuqi, po. Kamera nëse më ndjek, lëng rrushi. Tani një kazan është zjerë, po lëng rrushi. Jo, gjitha I bëjmë ashtu, se nuk na delë dhe kosto e lartë. Po. Okay, bravo. Disa kazan të veçantë I bëjmë në mënyrë lëng. Pra edhe njëherë, kjo është një shtrydhëse? Kjo është shtrydhëse rrushi, që ndan lëngun nga bërësia. Nga bërësit, bukur. Ajo ka një presim të shumë të mirë dhe bërësia dele thatë dhe urë. Nuk duket tjetë edhe shumë e automatizuar, pra jo, mund themi që edhe kjo mekanizm... Me vaj, me vaj. Qike lotshme, po, okay. Ja vlem. Gjysëm artizanale, mund themi? Artizan, po. Gjysëm artizanale. Bukur. Me krabë, zëgja, nuk ka... Okay. Me krabë, bravo, me dorë, zëgja. Me dorë. Tani vim tek kazani rakisë ose tek ujë bekuar, thot ju. Tek ujë bekuar. Okej, okay. Ja tek është. Sipas traditës shqiptarët e duan pak të fortë rakin. Në sa grad fillon nxjerrja e rakisë dhe sa përfundon pastaj tek ajo që quhet edhe pika ose balli I kazanit. Po. Më thuaj lutem. To varet nga rrush, po si vjet del mjaft mirë. Fillon nga 26, 25, 26 dhe 27 vete. Çfarë është kjo 27? 27% e alkoolit. Po.
Dhe ne marim 2 litra, 3 litra të para, I heqim për arsye se alkoli par është I pa konsumushum. 2-3 litra të para. Në një kazan 8 kuintal, shbet fjallë. Se kjo është kazan që më banë 8 kuintal. A I kazan më banë 8 kuintal? Po, kazani është... Është në sërfaqe, ndërsa në të dhomë tu? Poshtë, aty është kapaku, që është me ngushtit për arsye alkolet e randa, të kullojmë prapë në kazan. Dhe alkolet e leta venë në të bolirin e lartë dhe fillojnë, kalojnë të ftohës. Kalojnë të ftohës, po, distiluës. Dhe këtu pasaj, dërrakia. Në havull, kalon në ujtë bekuar, në rraki. Pra, edhe një ju lutëm, Arben, dhoma me tullë, është dhoma ku qëndronë? Depozitimi I bërsis. Depozitimi I bërsis, këtu, pikërish këtu. Depozitimi I bërsis dhe brënda është edhe kazani. Po, brënda është edhe kazani. Një masë më të vogël, po, këtu është vesh me tullë, me tullë që matë. Aty, zjenë bërsia, qëpa ndodhë brënda? Ne kemi pat në dru një kod gjatë, po për arsye më ekonomike është bërsia ullirit, dhe shqyqyrë zotë ullin kanë verë këto vite dhe fundit, dhe kemi marë bërsin e ullirit, e fajnë, edhe po të shofë që punoj me bërsi ullirit, është dhe ekonomike dhe zjera bëhet shumë e mirë. Edhe një diçka tjetër për të qaruar këtu të mënyra si e marim rakim, 3 litra dhe para thamë I hedhim, I eqim, Disa I marim dhe për të përkuar, po nëse kemi të autorizuar të, në mirë tjetë. Kurse nga grada 17, fillon të ura dhe merë aromë jotë të mirë të rakisë. Dhe I heqim në ura që e zhjem prapë me kazanin tjetër, I ajojmë kazanin tjetër. Ah, interesant. Ose I grumbulloj me një dy fuqia dhe I edhim me ujtë qezme dhe I zhjem veçantë ura të rakisë. Janë nga 17 djerë në 10. E qërë. Që I marim... Edhe kjo është sekret që unë nuk e dhja, sepse vërtet shqiptarët e nxjerrin vetë në mënyrë artizanale në shtëpitë tyre, me kazan të vegjël, me kazan të mëdhenj, e nxjerrin rakin, pra, sepse e duan rakin realisht. Është pije që vendosin në turistët e shqiptarëve. Por, ja që ka sekretet kjo punë. Pa rakin, nuk mund të... Nuk ka një fest familjare, nuk ka një gzim, nuk ka një dasëm, apo jo? Dhe në tavolin, qofse është vera, dhe jetë se zbën rakia, qofse Do këtë se zbanë rakinë. Do që ndrytë të dyja bashkë, edhe vera edhe rakia. Dhe këtu thëmë, të ne po marim rakinë. Kamera dhe lutëm, nëse mundet sepse këtu... Këtu ka rreth një orë gjysë që ka filluar këtu. Ka zanë zjatë rreth nga fillimi rakisë rreth 3 orë. Edhe barët masë... Shohë bulzimin, do të dalë rakia e mirë, e? Ok. Këtë një gotë këtu. Atyre, I dashur Beni, unë mësova në përmet josh, se si përpunohet bërsia e rrushit, në atë kazan të madhë 800 litrosh, të atyuve, se si del pra uj bekuar, që quhet raki. Ndërkaq, kam përshtypje që në fuqit, ku keni depozituar bërsit e rrushit të shtrydhur, jo në gjenë edhe vera, besoj. Ata e kemi... Edhe vera shumë e dashur për njërës, edhe për të rjesën. E bukur është dhe vera. E shepet, sigurisht për. Në vita kur del bukur, që është viti si vjetë, është shumë... është viti mbarë, pra, për njërë dhe verën e mija. E losë shumë rol viti I rrushit. Atere, a kemi një vënd ku keni depozituar pak sa verë që të shikurin? Po, mund të vem poshtë në bodrum të kantina. E keni edhe një bodrum poshtë? Po, e kemi një bodrum, mund të shofim atje si e kemi... Që kemi të zirë verë? Atje ka ditë që rrimi, tjelë me bërsi që fermentohet, gjërsa të ndajt nga lengu. Qojmë presën poshtë që e ndajmë lengu nga verë. Parim dhejtë, qëkojmë atje. Ja, ymë, tani të mësojmë dhe edhe që larin e verës. Kjo është verë e vjetër? Kjo është e 2019-ës, por e slingë. Rje slingë, është verë e hamëll e dashur. E hamëll e dashur, me ka I shiet të veçantë rreth 13 është alkoholi kësaj, 12.7. Një gjerasje me pak raki dhe me pak zverë, janë kënaqësia që marrë pas punës nga prodhimi I dy produkteve të nxjerra nga rrushi I vreshtar Qazimit. Më pas, një mesazh për gjithë telespektatorët e emisionit Veri Jug nga usta Arbeni.
E dashë veni që ndërruam sot disa orë me ju. Ju ndoqëm në punën tuaj që është e bukur për taj losë për ndoshta. Mi disa avujve që nxjerë rrushi, që nxjerë rakije, që nxjerë dhe vera. Pa. Me përshtypje shumë të mira sigurisht largohem, juve jeni njëri punëtor, diçka keni siguruar përmes punës, duarve tuaj, sakrificeve tuaja, jo vetëm këtu në Shqipëri, por edhe në emigracion. Me këtë rast, unë dua që t'jep një mesazh për shikuesit e emisionit Veri Jug. Mesazhi im për të gjithë dhe të rinj, po dhe më të moshën time, është të punojmë këtu, se është më shumë e lehtë tikësh, po që të punosh këtu është më lehtë akoma. Besoj, më lehtë është të punosh këtu, se sa në emigrim. Unë e kam provuar rreth 17 vjet, edhe atë që ndjek këtu nuk e kam ndjer kur. Gjithmonë e kam pat ndjesin të kthehem, kur se kam pat ndjesin të rri. Se këtu ka një lidhje shpirtërore puna jote me. Po, këtu është identiteti, është origjina. Është ndihesh ndryshe. Ndihesh guri i rand, vëm vet, s'ka e kemi të dëgjuar nga. Po sigurisht shumë lash nga. Dhe tani po jetojmë atje. Po jetojmë vërtet që guri i rand. Është losme. Më shumë peshon vëm vet. Me, ka kohë që mërzitemi, po shumë herë jemi më të kënaqë se mërzitja. Mërzitja është momentit. Atëherë mbarsin punën tuaj, sukses. Faleminderit. Qofshë mirë dhe familjarisht. Faleminderit dhe ju përshëndes Beni. Paçi punë dhe faleminderit. Miru pafshim. Faleminderit. Emisione të tjera bash. Faleminderit.